Eni, atëre, Eni, çfar po ndodh në këto momente? Duket sikur është qetësuar dhe si situata të paktën nga ajo që unë mund të shoh. Po, Bruna, shqetësuar situata, u ndodhen fakt në kordonin pas forcave të ndërhyrjes shpejt që janë vendosur para poltronit ku po flasin edhe protestuesit. Në fakt, policia ka marrë masa pas disa lëndëve të cilat janë konstatuar që janë hedhur nga protestuesit, bëhet fjalë për lëndë të rrezikshme. Unë do t'ju tregoj këto momente dhe një koktej molotovi i cili është hedhur pak më parë, por që nuk ka arritur që të ndizet. Bëhet fjalë për flakadan të fuqishëm, të lidhur me një bidon me benzin që për policinë si teje të rrezikshme. Mund të konfirmoj faktin që nga shashkat që janë hedhur është dëmtuar dhe një punonjës policie i cili në këto momente është lajmëruar ambulanca për të dhënë ndihmën e parë mjekësore. Nuk ka dëmtime serioze, thjesht një shashkë i cila i ka shpërthyer shumë pranë kokës së tij duke i shkaktuar një lëndim të lehtë. Por siç po thoja, këto janë ato shashka të cilat janë teje të rrezikshme për jetën e punonjësve të policisë, ndaj dhe në këto momente kemi kaluar në një fazë të dytë sa i takon planit të masave, duke u bërë aktive dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, të cilat janë afruar në hyrjen qendrore të parlamentit, janë bërë gati edhe maskat kundra gaz në rast se do të ketë përcepitim të situatës për të përdorur më pas edhe hedhjen e gazit në mënyrë që të shpërndajnë protestuesit, por duket sikur ka një qetësim të situatës pas atij momenti. Mirë, Eni, të falenderoj për përcjelljen e këtyre informacioneve. Do të jemi sërish së bashku gjatë orëve në vazhdim. Pra ka një është lënduar lehtë një polic, sikurse na raportoi dhe kolegu Eni Ferati. Është hedhur, janë hedhur shashka në drejtim të forcave të policisë duke i shkaktuar një lëndim të lehtë njërit prej policëve. Tashmë dhe policia është bërë gati, le të themi, për planin B, nëse mund të shpreshim kështu për sa i përket aksionit të tyre. Janë në gati shmëri forcat e ndërhyrjes së shpejtë, të cilët po pajisen dhe me maskat kundra gaz. Mirë, rikthehemi.